Dhe kërkuan zbardhje, reagim të autoriteteve dhe gjithçka tjetër që lidhet me drejtësinë, por gjithashtu mund të ketë, kjo ende mbetet për të konfirmuar, sepse janë diskutime për të përgjigjur një pyetje Mirëmëngjes. më hershme, që mund të ketë edhe një mbledhje të gjyqtarëve në rang Mirëmëngjes. Po në të natën. Të mbahet vetëm në raste shumë veçanta. Por ky është edhe një diskutim për të cilin nuk është vendosur E kanë bojkotuar këta gjyqtarët. Apo jo. Disa gjyqtarë kanë propozuar E kanë bojkotuar deri në fund të javës, ta nuk do bëjnë gjyqe. Sa më shpejt dhe të ketë një qëndrim më të unifikuar dhe publik në lidhje me qëndrimin e njerëzve. Po kur vritet njeriu i thjeshtë në prona, që me sëpata vlla me vlla, jo e ke këtu po e kam aty. E njerë ti që e është bërë lesheli. Bëjnë këta kështu. Nga të tjerë presin drejtësinë, kanë procese gjyqësore duke nisur nga Ore ngushëllime aty të kejtë. Por aman, akuza ndryshme deri te çështjet aman duhet menduar e për popullin. Jo vetëm për këta. E po s'ka këta në luks, e dini, si do t'jetë. Që janë gjyqtar, prokuror, Gjykatës së Apelit dhe për të tërë, unë hyj edhe këtu në spitalet. E në doktorët, të meri Zoti, këte ju them gjithmonë, të to vite, këte them. Asmin, edhe asmin tim, mos e shpensh në gjykata edhe në spitale. Janë kudo. Për të hyrë në sallën Ore, këtë popull e kanë shkelur me kembre dhe në zyra shteti. Kështu e formuan që më në dhjetën, bre. Edhe këta më përpara kështu e kishin, ishin e shikonin, do të kupton, i shikon këto për shembull, të shtetit i shikon kështu. No. Duhet të ishi barabartë mo, se ata i kanë vënë aty për të shërbyer popullit më. Dhe duhet populli duhet të jetë kur të shikojë një të padrejtë të zërë të ngre në ajër. Po këtu i do e e e e edhe populli ikën, e ikën edhe këte. Lë, S'ka një Unë një sekretare gjyqësore është këtu. Flori, po. Më falni që. Pra, sekretarja ka qenë dëshmitare okulare për pos pamjeve të sigurisë, nuk nuk ka gjithsej ka Sekretari s'ja kishte në kokë ajo ore. Dhe janë kamera Po kishin mbaruar punë bat. Që vetëm filmojnë, por dhe regjistrojnë. Shpëtoi. Dhe shikoni, Flori, kompjuterin. Kompjuteri i sekretares që mban gjithë procesin verbalin është shenja vetëm nga një plumë. Pra, sekretarja është gjithashtu një e mbijetuar, e cila kishte më pak se 6 muaj që kishte nisur detyrën. Unë kërkosha ditën e kaluar që ta telefonoja dhe të komunikoja, por për shkak të gjendjes dhe shokut të saj ishte e pamundur. Gjithashtu tribuna ku A sekretara s'di ku ka kokën, ajo thotë do ta marr intervistë. Ajo ka No, thënë ka se rojë. ka Keq. regjistruar dhe më sa nuk ka patur mundësi të shikoj. Ka thënë që vrasi ka thënë nuk kam asgjë në ty. Familja, sekretarja E Altinke, e vlla. ka ardhur kohët e fundit në Tiranë Po jo mo duhet populli jo, populli t'ja dhjes temën o këtyre. për ta mbajtur pranë Ore, populli t'ja dhjes temën këtyre, kështu e duan. që ajo po Këta tani, me shumë të drejtë, nuk është vetëm sekretarja. Tjetër është një gjë. Këta tani janë bërë, i shikon njerëzit mo. Gjyqtare, prokurore, avokate, çfarë janë këta, ku di unë, kanë bërë hotele, kanë bërë nga 3-4 shtëpie. Në luks! Të gjithë këta në luks. Qytetarë që Mos të ren talli, se të shkatrojnë, të marrin jo miliona, po dhe bukën edhe kafshorin e fundit të marrin. Kafshorin e fundit ta kesh ta merr nga goja aty, gjyqtari aty, prokurori e çfarë. Nga goja ta marrin kafshorin e fundit. Ishin gjithashtu të tronditur. Sepse jo vetëm për faktin se këtu në Nuk është njeri pro dhunës, ore, nuk është njeri pro vrasjes. Po bollo tani kanë 35 vit, e bën këtë popull ku do mo, nuk hyn dot mo, nuk hyn dot mo. Po jam unë kam mbesat e kushuririt, të gjithë drejtohen kam mbesat e genit. Janë për gjyqe. Qa s'bën ai? Qa s'bën Paskali? Në për gjyqe i zvarit. I zvarit sa më s'ka, që mos marrin pjesën e babajt. Vajzat. E po e, o tani. E çdo gjyqtare që do të jetë, kur e shikon këto vajza jetime, i ka vdekur babai. Vajza jetime ndihmoi, po i sorollatin me vite vdiqën nëpër dyert e gjyqeve. Edhe jema është bërë si është ka t'ja këput kokën ti. Po për zotin e madh, edhe. Janë bërë një, është bërë, janë, është tmerr, mo. Është tmerr, mo, ke një gjë, s'ke lek të bien ata të bëjnë, ke të drejtë, ka të drejtë ata. Janë vajzat e Genit, duan pronë me babaj, s'ja jep ky. Nuk e njeh ky, s'ja jep ky. Bëj gjyqe, ty gjyqe, mungon ky, mungon ai. Jep vendimet, ky thot, jo po s'është vendimi kështu, jo po nëpër gjyqe male me vite. Nuk kemi të bëjmë me indiferencë, kemi të bëjmë me mos di. Pa i kore tani, po mirë edhe Asmin mos e pafsh në dyert e gjykatës e në dyert e spitalit. Që është akute, është pikërisht Mos i pafsh. Është një qep e mirë, bre, po e thash saj. Është një qep e mirë, më duket se është e Boshigradit. Po si sa shuja, i mori rastësisht. Po, bo sa e mirë është. ku hetohet, jepet drejtësi apo pritet drejtësi. Oh, no. Janë 140.000 dosje që presin një vendim që tashmë ka zbritur nga gjykata e lartë dhe ka presin të parën nga drejti i Tiranës, për të cilën disa herë është Vlla, Amerika u bë me kobure, që u vënë dhe ca gjyqtarëve politikanëve në kokë, dhe e shikon ti si shërën. Anila, unë të falenderoj për këtë lidhje, për këtë raportim të gjatë dhe tejet profesional. Faleminderit shumë. E di në... Dhe në këto momente do të Dale më. gjyqtar, një nga miqtë më të ngushtë të gjyqtarit të ndjerë Astrit Kalara, E di në... me ne në këto momente në një E di në vendin të pa prekurtare. Po njerëzit janë, më çfarë janë? edhe me figurë për shkak edhe të ngarkesës emocionale Deri tani vritëm njëri tjetrin. totalisht i Populli të u numërojnë në plum kokës qeverisë, u lodh populli. Pri shtëpi e fukarajt, vilat e tyre i shtojnë edhe edhe në Evropë. Këta kriminalë qytetarë. Po e, po bollo me. Po bollo me, se të barabart jemi para ligjit. Kanë bërë dy leka, çfarë janë këta? Ma dut janë. Qelbësira janë në kujës të popullit i kanë bërë. dje në sallën e gjyqit teksa po jepte vendimin për Bo, bo, qa qepe, o, vlla. çështje e cila O, bo, bo. për një fond kudo do ta kishte dhe një nuk ishin të panjohur për publikun, duke qenë se O, qa qepe, o, vlla, o, o. për publike prej vitesh. Kjo çështje si nga autorët e kësaj ngjarje të mirë të rëndë, si të kasin fisit shkabi, gjithashtu edhe nga 31 familje të cilat ishin strehuar në ambientet ku familja Shkemi pretendonte që ishin të saj. Nuk e di, do doja një sinjal nga Pa si s'mon ca qepe nga këto, mo, ca qepe, mo, bir, bir. Fuat Djerba. Atë do të lidhemi Qepa është antibiotik. Ta hash qepën në mëngjes, pastron të gjitha, i pastron të krimba, të këto. Për zotin. Vjen nga vlera reale 30.000. Prandaj dhe dje i pat komentet në rrjetet sociale. Populli është i irrituar ku s'kam, ku s'mban me. Populli është i irrituar, po është i mërzitur nga kjo politika të gjitha, kupton? Tash një bari i mirë duhet. Duhet një bari i mirë. Duhet një bari i ri i mirë. Duhet një bari i mirë, e di që bën këtu apo jo? E di si janë njerëzit apo jo? Barut, do më po e zgjate atë zjarri paf. Bo, bo qarë qepe është, o, bir, bir. S'kish marrë shumë nja dy kile. E i thashë, merr më. Oh, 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 oh. Qepa është antibiotiku numër një. Tash i ngosë të tëra qepa këtu me. Sa qepë e mirë mu. Si mollë është më. Kur po hajna njëherë, kur po hajna njëherë, para njave ca qepë, edhe tha sa e mirë, sa e mirë është, e më tha njëri, e o e, të mos kishe dardha mollë, edhe s'e ke dardhë, qepë, ke dhe thua sa e mirë është. Sa e mirë është, pa te ke, e thua sa e mirë është. Jo, jo, përtej shakas. Përtej shakas. Ka ardhur fundi, duhet një dorë e hekurt. Po, bre Tedi. Po zemra. Oh. O çfarë lëng që ka qepa. Rrofsh Agron. Po qepa dhe qepa është Ore është antibiotik tani. Nuk ka si qepa. Dhe tash më qeshet, më qeshet me atë. Ore nuk ka si qepa, a e një qepë në mëngjes sidomos. E vren ose e tha, se mos pate ti mollë dha, dardha. Po do kalve tha, edhe si shtrydhe, ti qepë ngeta thua qepa është e mirë. Po jo, bre, jo. Kjo do jetë qepë Bozhigradi. Dhe i thash, ik me merr aty ku, po jo, rastësisht kalovi, kisha një dy tre kile. Kjo qepë duhet që tash, duhet të marr kurorë edhe shtanje të dimrin, me të rane me fasule. Ta din shokët e mi, çara unë, do kishin vrarë veten. Asnjeri nuk është pro vrasjeve. Aman, Në këtë vend, 35 vit, njerëzit janë shtypur, janë bërë nga gjykata, nga spitale, nga të gjitha, mos të shpendë zoti nëpër dyert e gjykatës e nëpër dyert e spitaleve. Të shikojnë, jo si pacient, po si klient të futi gjilpërën dhe ta thithin dhe pikën e gjakut të fundit. Do bëhemi njëherë burra ti qimë motrën, ti marrë ku di unë, të, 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 të bëhemi njëherë burra o pisë semë. Të mendojmë për fëmijët tanë, po s'mendojnë ta bre. Tërë, mendojnë ku të marrin një rrogë, servila, lëpirsa, kupton. Ore ti qimë nenën një, më të, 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 të bëhemi një, një grup kështu, pa, ore, për të shpëtuar fëmijët tanë, niprit tanë që do bëhen më vonë. Boll me këtë Shqipëri të këtillë. Boll me këtë Shqipëri na vjen akati me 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 për Zotin e Madh. 5 veta, vetëm 5 veta bëhen miliarder e të njerëzit s'din ku kanë kokën. Qepa është e mirë për sytë dhe për kockat patriot. Për çdo gjë është vlla, edhe për të ngordh o vlla. 6 tetorin ta shënojmë si, si një nisje revolucioni. Ta kuptojnë ata që ore njerëzit s'kan ku s'kan ku prekën memo, edhe ore thjesht vere e drejta një zoti, aka një zoti. Ku këtu aka vete gjithmonë në ata që kanë lek, kush jep lek ata fitojnë. Në çdo gjë. E po ballo tani. Ika të bi një kafe, o Nika, ika të bi një kafe turke. Të mbledh barkun një çikë. Ika o bir. Ika.